Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kryetari BDI-s Ali Ahmeti takon shefin e delegacionit të Bashkimit Evropian Mihail Strokas, ku diskuton zhvillimet politike dhe perspektivën europiane të Maqedonisë së Veriut. Në takim u trajtuan në mënyrë të detajuar detyrimet që Republika e Maqedonisë së Veriut ka në raport me Bashkimin Evropian, si dhe përgjegjësia e institucioneve dhe autoriteteve vendore për përmbushjen e të gjitha reformave dhe detyrimeve të nevojshme drejt antarësimit të plot në BE, thuhet në komunikatën e BDI-s. Sipas njoftimit zyrtar, Ahmeti ritheksoi se integrimi evropian mbetet prioritet strategjik dhe interes madhor shtetëror. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut paralajmëron se nuk do të përkrahë thirrjet për tubim dhe mbështetje madhështore të politikave të Aleksandar Vučićit në qendër të Kumanovës. Të shtunë përpara konsulatës së Serbisë në Kumanov do të mblidhen simpatizantë të Vučićit. Nga komuna e Kumanovës thanë se organizatorët nuk kanë dërguar kërkesë për shfrytëzim të hapësirave publike për këtë ngjarje. Në takim është ftuar dhe kryetari i komunës Maksim Dimitrievski, ndërsa ka njoftuar mos pjesëmarrjen. BDI, Dega e Kumanovës, akuzoi Vlenin dhe LSDM-ja akuzoi VMRO-n se po e sillin botën serbe në Maqedoni. Nga Vlen thonë se një tubim i tillë nuk është hera e parë që mbahet, duke shtuar se këto tema i ngjajnë atyre që sollën Ballkanin e hapur. Fillon votimi për zgjedhjet parlamentare në Kosovë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve njoftoi se nga data 21 maj filloi periudha e votimit përmes postës për qytetarët që janë regjistruar për të votuar nga jashtë vendit. Procesi do të zgjasë deri më 6 qershor 2026. Me postë për këto zgjedhje pritet të votojnë rreth 105.000 votues. Pakoja me fletën e votimit do të dërgohet në adresën e banimit të votuesit. Pas pranimit të saj, qytetarët duhet të plotësojnë fletë votimin, ta vendosin atë në zarfin e fshehtësisë dhe më pas bashkë me dëftesën e regjistrimit ta fusin në zarfin kthyes. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë të ditur se votuesit duhet të shënojnë adresën e kutisë postare përkatëse dhe ta dërgojnë zarfin përmes postës. Zarfi duhet të arrijë në kutinë postare të vendit përkatës jo më larg se 6 qershori 2026. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. 10.000 nxënës më pak në arsimin parauniversitar 2024-2025 në Shqipëri. Shkak janë bërë faktorët demografik me plakjen e popullsisë dhe emigracionin në moshat e reja. Të dhënat më të fundit zyrtare nga Istat tregojnë se brenda vetëm një viti akademik 2024-2025 numri i përgjithshëm i nxënësve që ndjekin arsimin 9 vjeçar dhe të mesëm ka pasur një rënje me 10.000 persona ose 3%. Në total, numri i të regjistruarve dhe në gjitha nivelet arsimit arsimor ka zbritur nga 349.000 nxënës që ishin në vitin akademik 2023-2024 në 239.000 nxënës në vitin vijues 2024-2025. Kandidati për ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Eric Wendt, gjatë fjalës së tij para Komitetit për Marrëdhënie me Jashtë në Senatin Amerikan, vlerësoi punën e prokurorisë posaçme. Ai komentoi si një strukturë të pavarur dhe apolitike dhe theksoi se do të angazhohet për të çuar përpara punë në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Wendt deklaroi se do të mbështesë pavarësinë e SPAK. Nga gjithçka që kam lexuar, SPAK ka qenë një organizatë shumë e vlefshme, ka qenë apolitike, ka qenë e pavarur, deklaroi Wendt. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.